Ylveri për skuqur u zhduk matan largësive, mbi kreshtat e flagëve në përshi. Matan largësive u zhduke për flakur çamëria dhe të gjitha rrugët tona stërgjëshore. Në kullotat e braktisura kullosin rufet, ullishtet e pavjelura gjëmojnë si dallë në përbregore. Dhe kudo, do kaçame mbuluar nga ret, rënkon e mbytur në gjak e lot, e mbetur shkret, e mjerë pas zop. Na e tregojnë drejtimin plumbat që vërshëllejnë në rësirë. Na e ndryshojnë rrugën flakët që gjithë tokën kanë përpirë. Pas shpinave tona, për plas tufani dyrë të shkallmur të shtëpive, dhe rrugët zgjaten në veri. Ne, popull muhaxhir, ecim në përshi, lam të mirë çamëri. Përshëndetje dhe mirë se vini në Çamiko. Kemi prezantuar një vepër shumë të rëndësishme, në fakt në 90 vjetorin e Bilal Xhaferit, për t'i dhënë jehon letrare, shoqërore, politike, pa diskutim një emri dhe një mendje të rëndësishme, jo vetëm si poet, jo vetëm si shkrimtar, si publicist, po njëkohësisht edhe me tragjizmin e tij, me jetën e tij tragjike. Dhe është një vepër e kuruar, e realizuar, e shkruar me shumë ndjeshmëri, po njëkohësisht edhe me kritik brenda që nuk i mungon asnjëherë profesorit Bashkim Kuçuku. Mirë se erdhe sërish. Faleminderit për ftesën dhe kënaqësi që jam këtu. Si shkoi promovimi? Shkoi shumë mirë, në kuptimin që kishte njerëz personalitete, kulturës, politikës, të jetës shoqërore. Natyrisht ne do të donim të kishte më shumë pjesëmarrës, por ishte një ditë pak e vështirë për shkak të rrethonave në Tiranë, që ishte një protestë. Natyrisht ky përvjetor do e bërë më përpara, sepse realisht Bilal Xhaferi datëlindjen e ka në fillim nëntorit, 2 nëntor. Por për arsye se libri që përgatita mori më shumë kohë nga unë, nga që kisha menduar, por dhe në shqipshkroj një redaksi mori më shumë kohë nga që e kisha menduar. Megjithatë, unë them që mendimet që u dhanë, pritja që u bë, domethënë, përvjetorit të lindjes, 90 vjetorit të lindjes, ajo ishte shumë e kënaqshme, sepse njerëzit kur vinë, do të thotë që sidomos për figura të tilla që vinë nga një kohë e vështirë, që lanë jetën dhe talentin, edhe punuan, por edhe ju humbi, ju shkatrua, edhe me një jetë shumë të vështirë, që gjithmonë për cilin do ngjall keqardhje dhe kupton dhe absurditetet e asaj kohe, për ndëshkimin e njerëzve pa faj, për shkatrimin e talenteve. Kështu që nga kjo anë, domethënë që u përkujtua, dhe nuk është ere parë, shoqëria Çamëria me institucione ndryshme, bashkëpunime dhe me lidhjen e shkrimtarëve dikur në vitet 90 me departamentin e letërsisë të Universitetit Tiranës e të tjera, madje edhe me Universitetin e Prishtinës dhe Akademisë, ka bërë her pas here veprimtari të tilla, nuk është e para. Kjo është një ndër shumë të tjera, sepse një shkrimtar që nuk jeton, që nuk ka më institucione shtetërore që ta kryen një mision të tillë propagandistike të tjera,
Kjo mbetet në dorë të disa personave, dashamirës, studiuesve, profesorëve, që nëpërmjet institucioneve cilat punojnë të ndërfusin edhe figurat të tilla. Natyrisht do të meritonte një angazhim të institucioneve shtetërore, por në këtë rast Fondacioni Hasan Tasini, Qamëria, me zotin Alket Veliu, kanë pasur kujdesin më të madh. Gjithë ju që keni punuar, edhe Sildi që ka punuar, edhe Asibela, që kanë bërë punë shumë të vështirë me dosjen, nga ana teknike shumë e vështirë ka qenë, dhe unë nuk besoja që do të dilte aq mirë, po kanë punuar me shumë kujdes, është kthyer 3-4 herë. I shkurt Fondacioni ka një kontribut të madh. E mbaj mend se ju kam pyetur edhe para panairit të librit, edhe kur do dal. Po kishte shumë punë dhe unë i falenderoj të gjithë, veçanërisht Alketin, që vuri gjithë stafin dispozicion, dhe libri besoj që ka dalë mirë nga ana teknike, tipografike, nga gjitha. Unë jam shumë i kënaqur që Bilal Xhaferi do të shkojë tek lexuesi nëpërmjet një libri me një teknikë dhe teknologji të tillë. E mendoja mbrëmjen e djeshme, si gjithmonë pasi kalojmë një, si thuash, një manifest apo një ngjarje kulturore, po njëkohësisht edhe përkujtimore, bëjmë edhe ato bilancet se si shkoi. Dhe mendoja çfarë do të mendonte Bilal Xhaferi për atë që vëm ne në emër të tij, edhe për veprën e tij, po edhe për mendjen e tij erudite, ndonjëherë kritike. Ja, dhe mendova dy gjëra. Po. Mendova që do thonte se vërtet mund të ishin ata lexues që janë lexues dinjitoz edhe besnik të Bilal Xhaferit aty, edhe që gjithmonë e kanë dashur veprën e tij, pavarësisht se ishte i ndaluar në një kohë apo si thua shpërndahej fshehurazi, dhe nga ana tjetër si ka mundësi që profesori Bashkim Kuçuku gjen gjithmonë çaste të vështira si për të paralelizuar veprën dhe tragjizmin e tij me ditët e botimit. Unë e di që ju keni botuar edhe në 97, në një kohë të vështirë për Shqipërinë, ju botonit për Bilal Xhaferin. Por që unë do të thosha këtë, që asnjëherë në jetën e tij askush nuk ka organizuar një diskutim dhe asnjëherë në mënyrë të organizuar nuk ka takuar një grup lexuesish. Ai njëherë fori në lidhjen e shkrimtarëve, 68-ën, për romanin Dasma. Herë e parë dhe e fundit që foli. Kështu që pa imagjinuar, pa hamendsuar, ai shkurt nga gjithë këto që janë bërë, ati do t'i duke diçka pabesueshme, megjithëse ishte i bindur për vlerën e veprës, por ishte i bindur gjithashtu dhe për indiferencën ose për pamundësinë e njerëzve. Ai e thotë në ato që kanë mbledhur sigurimsit, me këmbgulje e di thotë që vepra ime do të vi koha, shprehimi kështu e thotë, që do të çmohet thotë. Unë nuk pres thotë për kohën që ta pëlqejnë letërsinë time disa zyrtarë, shprehnimisht kështu e thotë. Por unë shpresoj thotë dhe jam i bindur që do ta lexoj shumë njerëz, do ta lexojnë populli dhe jo zyrtarët. Ishte shumë i qartë, shumë i bindur, e mbronte veprën e tij me këmbgulje për mos thënë edhe me fanatizëm. Shkurt ai sigurisht edhe mund të ishte gjallë. 90 vjeç. Po 90 vjeç nuk është. Ka 90 vjeçar që punojnë, nuk kam profesor kolegë, janë nga 95, punojnë, domethënë janë në aktivitet, por nuk e lanë rrethanat dhe fati i tij. Për këtë që përmendë që unë edhe në 97. Ju botonit për Bilal Xhaferin. Në momente të vështira, në momente duket sikur Bilal Xhaferi edhe për ju është një lloj arratisjeje. Është për dy arsye. Që janë detyrime morale. Në rast të parë e kam ndjekur detyrimi i parë, si thuash, është detyrimi profesional. Fusha ime është letërsia bashkohore. Dhe natyrisht Bilal Xhaferi dhe veprat e tij në këtë
tërësi kohore që unë kam ndjekur, që kur isha student rregullisht deri sot, është pjesë e kësaj letërsie. Pra ky është, si thua, detyrimi profesional që unë e kam ndjekur në vazhdimsi gjatë gjithë kohës. Ana tjetër është detyrimi moral. Ky është një nga i vetmi shkrimtar në atë periudhë, nga krahina e Çamrisë, Matan Kufirit dhe këtej Kufirit, që bëri një emër të tillë, ishte një emër shumë i dëgjuar. Ani natë nga ishte ky, kishim njerëzit të venim, domethënë ishte hapësira jone, fëmirisë, rinisë, hapësira familjare, e gjuhës, e tjera. Dhe natyrisht shumica e mjediseve familjare, e rrugëve, e peizazheve që e përshkruan, janë të atyre vendeve që çdo lexues që është andej i kuptoj. Prandaj kam ndjekur. Por mua më ka shoqëruar situatat papritura, që kam thënë me vete, dhe edhe tani ky njeri ka qenë pa fat. Ju përmendët botimin e 97-s. Kohë e vështirë. Lexues, ishte Shqipëria në një kohë që diqte gjithçka. Diqte gjithçka me arkiva, me biblioteka. Ky libër u zhduk dhe nuk u mor vesh si u zhduk. Po me atëre situata Shqipëri nga çdo pikpamje ishte vështirë dhe ishte vështirë të gjeja një botues, sepse është përgatitur në 95, në 96, domethënë sa përgatitesh. Dhe me Fatmir Toçin Toena e mori me kënaqësi dhe unë e përgatita me kënaqësi dhe si libër ka dalë shumë mirë. Domethënë pjesë të zgjedhura se kaq ishte mundësia ekonomike e botuesit. Se pagoi dhe një lloj honorari trashëgimtarëve të ashtu. Doli libri, ne në dhjetor kemi bërë përurimin e librit në klubin e lidhjes së shkrimtarëve, sigurisht me shumë pjesëmarrës, me shumë popularitet, jemi në fillimet. Atëherë, dhe Fatmir e mori e shpërndau muajin janar, dhjetor, sepse kishte, si thua, rrjetin e librarive në Shqipëri dhe kishte shumë. E shpërndau. Në shkurt filloi 97 e të mërshme, dhe kur u mbyll historia e 97-s që filluam të bënit bilancet. Njëri tjetër që pas kësaj pandemie politike, shoqërore, marrëzie i ndodhi në Shqipëri, çfarë u bë libri, se na erdhi dita të pyetëm dhe për librin. Thot, asnjë gjë nuk kemi marrë vesh, thot, i kanë zhdukur, thot, dhe librariet ishin tjekur, ishin vjetër. Domethënë, i qelloi shumë keq, domethënë nuk u propagandua ky libër, nuk pati mundësi. Mirë po ndodhi dhe me këtë që më kujtoi, po jo në këtë mënyrë dramatike. Pikërisht kjo vonesa mua më trishtoi. Më trishtoi dhe vetja që sa rrita në kohë, dhe ato procedurat në redaksi, dhe thash me vete, përsëri po ndërhyn fatë thëna për këtë njeri, por jo, këto janë vogëlsira, se a e shiko. Janë shumë vogëlsira, e vërtet. Është një dosje, është një vepër shumë e rëndësishme. Për sa kohë ka pasur lexuesit gjithë një në krahun e tij, besoj që këto janë vërtet vogëlsira. Unë lexova diku aty një pasazh, një moment që e ndani me lexuesin në librin tuaj, se si lexohej gjatë kohës që ishte dhe si ishte i ndaluar, duhej dhe s'duhej lexuar, ose duhej lexuar por nuk duhej folur për këtë libër, duhej lexuar me dritë gjysmë fikur, si thuash. Bilal Xhaferi. Po, në vitet që ky botoi, që kishte atë zenitin e tij, shumë të bukur, dhe shumë të rëndësishëm, domethënë sepse botoi vetëm 2 vjet. 68. Po. Ka filluar diçka përpara, po këto ishin. Ky ishte një emër tronditës. Kishte një realizëm tronditës që letërsia shqipe nuk e kishte në atë periudhë. Dhe për këtë pëlqejshin tregimet e tij, po të dëgjosh çfarë kanë thënë shkrimtar të ndryshëm për realizmin e tij, domethënë ndonjëherë sigurisht edhe të tepruara, por është një thënie atje që në gjyq, një shok i Bilalit, që është dënuar, që flisin për agitacion e propagandë, thjesht, dhe ai ka një dëshmi shumë interesante, që mu më ka shërbyer, se jep shumë fakte, se e kanë takuar, çfarë kanë thënë, çfarë kanë bërë, dhe ai kur hy në një debat që Bilali janë kohë që s'kam kushte,
pse kërkoni letërsi se ata përshëndesin, i thonë ke shkruar mirë, edhe u thotë që s'kam kushte të tjera, në kohën ata i thonë që duhet të ankohesh e tjera, dhe ndër të tjera përmend ky i pandehuri, një thënie të Naum Priftit që unë e kisha dëgjuar, por thëna, në një takim apo mbledhje Naum Prifti ka thënë që ti mbledhësh gjithë shkrimtarët shqiptar dhe një anë të balancës të vësh Bilal Xhaferin, Bilal Xhaferi është më i rëndësishëm. Sigurisht e tepruar, por kam fjalën që Naum Prifti ishte vetë tregimtar. Atëherë ishte tregimtar i dëgjuar dhe më vonë. Ishte një personalitet i prozës. Ashtu. E kam fjalën që lexohej për disa arsye, me shtin të lexuesi, veç letërsisë. E dinin që pak a shumë që ishte jo i pëlqyeshëm. Po e dinin që ishte punëtor dhe kjo i prekte shumë. Punëtor. Jo punëtor, po punëtor pa familje, punëtor pa shtëpi. Se ka punëtor që punojnë në rregull, kanë tjerë e kthejnë në shtëpi. Kjo as familje, as shtëpi. Të gjitha këto krijonin një ndjeshmëri dhe mblidheshin bashkë. Atëherë lexoj shumë. Kishte tifozëri. Unë isha student atëherë, sa kam takuar asnjëherë. Por kishte tifozëri, unë kam dëgjuar tifozërinë e viteve 60. Domethënë grindeshin, nuk po them për cilë, ai grindeshin kush është më i madh, Ismail Kadareja apo domethënë Bilali. Një grindje kështu amatorësh, nuk ka kuptim. E keni pyetur ju ndonjëherë Ismail Kadaren, se kam frikë se mos mikën kjo pyetje, për dasmën edhe për kritikën e Bilal Xhaferit mbi dasmën e Ismail Kadares? Nuk e kam pyetur për disa arsye. Në radhë parë është bërë kaq shumë zhurmë dhe janë hedhur kaq shumë akuza me shkrim dhe pa shkrim për Kadaren, sa ishte vështirë që të bisedoj dhe të gjitha ato qoshin dhe nga dashamirësia për Bilal Xhaferin, ato nuk kanë asnjë fakt real dhe unë e shpjegoj atje sepse janë gjithë dokumente dhe do doja që në vazhdim diku të kthehemi për një arsye. Për këtë nuk e kam pyetur. Por e kam ftuar në veprimtarit për çamërinë. Ai gjithmonë që kur ishte në Paris pa ardhur këtu, jemi fillim të demokracisë, një grup ndër tjera ishte Salih Bollati, intelektualë Shami dërguan një letër dhe kërkojnë, ai është përgjigjur. Ka dërguar letër. Dhe është botuar. Fillim gazetën Çamëria ishte botuar. Me shprehje në fund, gjithmonë do keni përkrahjen time. Tani mos ta vazhdoj që ka bërë disa parathënie për Çamërinë. Kem biseduar shumë. Edhe unë në intervistë në fundit që kam pasur me Ismail Kadaren dhe ka qelluar që të jetë intervista e fundit që ai ka dhënë për televizionet, e kam pyetur në një farë mënyre edhe i kam thënë që unë jam një vajzë nga Çamëria dhe e vetmja porosi që më ka dhënë atë kohë është që kufijtë e kësaj harte të trazuar nuk janë kufijtë e tu. Edhe kjo është një lloj porosie që unë e mbaj mend shumë mirë, e kam të memorizuar, e kam të shkruar në bllokun tim, edhe është një lloj amaneti që më shoqëron në këtë rrugë tim, po shumë shprehje bukur. Kufijtë e kësaj Europe të trazuar nuk janë kufijtë e tu. Tani pse ishte Ismail Kadare? Mos thoshe këto, po që ta mbyllim se mund të kthehemi tek sqarimi i çështjes, aty që i del edhe në dosje. Ai ka bërë dy parathënie të rëndësishme, ja kam kërkuar vetë. Prandaj e kam detyrim moral të them para publikut, i kam thënë gjithmonë në përmbledhje, para çamëve dhe të tjerëve. Ka bërë një parathënie, ja kërkoi Ali Podrimja ndjer. Antologji e poezisë shqipe për Çamërinë. E ka bërë vetë Ali Podrimja, ka gjetur sponsorizimet Ali Podrimja dhe botua paralelisht në Prishtinë dhe në Tiranë nga Abbas Veizi, shpjegatuesri. Parathënien për këtë ja ka marrë Ali Podrimja. Një parathënie. Nuk po them shënimin dhe përpjekjen dhe sigurinë që ka dhënë për botimin e këngë popullore nga Çamëria të Fatos Mero Rapajt, që është një parathënie shkëlqyer. E ke parasysh. U bë me grup autorësh një histori e shkurtër e Çamërisë me Pullum Qufin e të tjerë, dhe prap
i kërkova parathënie. Dhe prapë bëri parathënien. Mos ta zgjas. Mirë po, duket sikur kritika e si thuash romanit Dasma ishte motivi ose ishte si thuash një kthes në fatin e Bilal Xhaferit. Një letër dhe një kritik të cilën ne nuk e gjejmë sot, kemi kërkuar nëpër arkiva, kemi kërkuar nëpër dosje, dosja është shumë voluminoze. Cilën nuk keni gjetur? Nuk e kemi gjetur. Diskutimin. Dhe kjo ndoshta është edhe si thuash një mënyrë për të lënë errësirë disa të vërteta dhe për të hapur shtegun këtyre thashetemeve apo abuzimeve ndoshta, por nuk besoj që ky ishte shkaku i vërtet, edhe jam plotësisht dakord me ju që të merrte një kthes tragjike jeta dhe vepra e tij. Po në këndvështrimin tuaj si e diskutimi sigurisht është bërë. Sigurisht që ekziston. Ju e kërkuat edhe ju në arkiv që ju thashën dhe nuk e gjetët. Unë këtë diskutime kam. Por në rastin e librit, desha që t'ishte si thuash sigla e arkivit të shtetit. Dhe nga krahasimit që kam bërë disa do shkrimeve që ishin në dosje, por dhe më përpara nga miqtë e tij kishin ruajtur dhe frazat caktuar sigurisht diskutimi ishte ai që unë e kam. Dhe ai thotë edhe në letrën që i ka shkruar Enver Hoxhës, që diskutimi ishte aty, i shkruar, ta lexojnë dhe unë jam gati të përgjigjem për gjithë ato që kam thënë. Dhe meqense jemi këtu që dalim që ta mbyllim këtë çështje, unë desha të thosha këtë që e kam, si thuash, si peng, që duhen thënë të vërtetat. Diskutimi është ai që është, nuk ka rëndësi. Kritikoj një vepër, pa me çdo vepër kritikoj, madje pa diskutim. Mendimin më të mençur nga gjithë që kam lexuar unë për këtë diskutim dhe për këtë zhurmë që është bërë padrejtësisht, e ka thënë Musine Kokalari. Aja thotë kështu që Bilal Xhaferi se kishte miqësi me të. Po. Madje edhe në fletoret e saj ka letra të cilat shkëmbejnë me njëri tjetrin. Ka pas shkruar shumë mirë Bilal Xhaferi, por e kanë izoluar thotë për shkaqe biografie. Dhe ai bëri një diskutim. Por çdo diskutim thotë, çdo shkrimtar ka të drejtë bëjë diskutim. Dhe çdo diskutim thotë është i lirë për letërsinë dhe ka drejtë. Por dhe Ismail Kadareja thotë është një shkrimtar i mirë përparimtar. Pra krijon një balans. Secili është në vendin e vet dhe secili ka drejtën e vet të kritikojë. Fare normale se ka një koncept krejt tjetër. Është një shkollë tjetër pa ideologjizuar, domethënë një shkollë mendimit të lirë. Tani si u bë. Fakt që ka ndërhyrë Ismail Kadareja absolutisht nuk ka asnjë, unë këtë dua të them, si peng çlirimi që njeriu kur di një të vërtet, që është manipuluar, është tjetërsuar, duhet të ndihmojë që të çmjegullohen të pavërtetat. Të pavërtetat, pa diskutim. Asnjë dashamirësi, se kanë qenë dashamirës shumica Bilal Xhaferit, por jo të gjithë, kanë dashuruar shumë veten të bëjnë një hon vetes nëpërmjet Bilal Xhaferit. Asnjë dashamirësi që nuk mbështetet e vërteta. Nuk mund të jetë dashamirësi. Dhe ati që atribuon këtë dashamirësi, shumë shpejt mund të kthehet në të kundërtën e vet. Dhe në fakt ka pasur efekte, por nuk kuptohen, negative dhe mbi Bilal Xhaferin. Pa diskutim. Tani faktet janë këto. Gjithë kjo dosje që është në 2 fashiku mbi 400 faqe, ati formate që kanë ato slirat, nuk ka asnjë të dhënë, asnjë hollësi që të ketë të bëjë, domethënë, me ndikim të Ismail Kadares. Sigurisht, Bilali flet shpesh për Ismail Kadaren, ajo është e drejtë e tij, ka mendimin e tij, nuk përbën asnjë problem. E dyta... Dhe sa mirë që kishim kritik në atë kohë, profesor. Po. Së tani s'kemi. Po, e dyta është kjo që me Bilal Xhaferin janë marrë udhëheqësit e mëdhenj. Po. Enver Hoxha, Mehmet Shehu, pastaj Manush Miftiu, janë gjitha në dokumente. Rita Marko, Fadil Pachrami, dhe mbi të gjitha është marrë
sigurimi i shtetit. Aty në dokument është një letër e Mehmet Sheut, i ka shkruar Enver Hoxhës. Dhe e mbyll letrën me këtë: jam i mendimit, shoku Enver, që Bilal Xhaferit t'i japim dënimin e merituar, ta kthejmë, ta demaskojmë aty në lidhjen e shkrimtarëve ku ka mbajtur atë, dhe pastaj thot ta internojmë shprehimisht. E dyta, fakti i dytë, vetë Enver Hoxha ka bërë një shënim për letrën që ka dërguar Bilal Xhaferi. Sigurisht ai ishte informuar nga Mehmet Sheu kush ishte e tjera, se ja bën biografi Mehmet Sheu. Dhe për letrën që ka dërguar ai kritikon, por nuk kujtohet ky djalë thot për lakrat ideologjike që ka në kokë dhe as për biografinë që ka. Për përgjigje thot as nuk ja vlen të merreni për këtë. Do të thënë i hapi rrugë Mehmet Sheu. Po, asnjë autokritik nuk bën për lakrat që ka në kokë, për të cilat është kritikuar drejt, jo se i bën kritika dasmës. Po. Si shumë në vlerëson çështjen e babës, çështje që del në gjerësinë e kritikave të tij. Gjoja për dasmën, por për ideologjinë as që ja vlen t'i përgjigjemi. Po. Dokumenti Ky është shënimi i Enver Hoxhës në 68. Po, është dokumenti i Ministrisë së Brendshme. Shkruan Komitet Qendror Hysni Kapos. Ndër të tjera ishte Feqor Sheu, atëherë drejtori i parë që merrej direkt me këto, që u bë ministër. I thot që me njëherë pas diskutimit aty morë masa, dhamë porosi që të përpunohej, kështu quhej, në mënyrë të veçantë Bilal Xhaferi dhe të arrestohej drejtorisë së parë që merrej direkt me zbulimin, domethënë me sigurimin brenda në Shqipëri. Pra janë këto figura, njerëz të mëdhenj, sado influencë kishte një shkrimtar, s'mund dilte para Enver Hoxhës, as për ta ndrequr dhe as për ta prishur. Dhe veç të tjerash, disa herë Bilal Xhaferi thot atë që nuk kam gjë me Ismailin, kam problem me letërsinë, me atë që ka shkruar pranë tij. Dhe është gjithashtu një dokument tjetër, ky është në formë kujtimi, por që unë e besoj, drejtori i parkut automobilistik të Durrësit, që ishte bamirësi, ti e morin punë, në një punë shumë të rehatshme, dhe vetmja punë që ai ishte i kënaqur se ishte dispečer që brite me makina dhe kishte kohë të shkruante, se thot, e vetmja punë që kam pasur, dhe mori në punë. Ja çdo rregull, ju mbush mendja se i pëlqente letërsia e tij, ja morin punë, s'pyeti as kuadër. Kur doli diskutimi, hyn pasaj gjithë në temë dhe këtë deshe përjashtuar nga partia. Por nuk ka rëndësi, rëndësi ka çfarë thot ai për Bilalin, thot historisë si vajtin punë. Tani për dasmën. Bilali thot se kishte mik, që të shkoj të diskutoj, kam përgatitur diskutimin. Thot ai, mirë është, thot mos do ta kritikoj, thot mirë është mos ta kritikosh, thot ai, se këto janë emra shumë ti e kështu. Do të ta zbusë. Gjithsesi ai diskutoi dhe kur kthehen, takohen, e pyet ai, madje thot e pyeta me sy, thot se ishin kafe. Po. Dhe uli zërin, thot, edhe më thot që më sakatuan. Dhe i pyet, kush i thot Ismaili? Jo, i thot Ismaili nuk fori fare, i thot, por FP-je, dhe më thënë Fadil Pachrami, më quajti bir i armikut të klasës. Për mos ta zgjatur, është bërë, si thuash, një pështjellim i madh, pa një bazë reale. Njerëzit mirë është, dashamirësinë ta shprehin gjithmonë mbi të vërteta, për cilin do. Kjo është dashamirësi e vërtet, dhe ata janë dashamirës, por ja që dalin faktet dhe secili është ka vëndën e vet, Ismaili ka vëndën e vet, Bilal Xhaferi ka vëndën e vet, po ashtu të nderuar. Sa mund të ketë ndikuar, meqense e lidhëm me idenë e Enver Hoxhës kur thot shumë e nënvlerëson çështjen e babës, sa mund të ketë ndikuar fakti që Bilal Xhaferi zgjedh të mbiemër. Shumë pak njerëz e din historinë e mbiemrit të Bilal Xhaferit. Kjo është diçka psikologjike, por është edhe një kundërshtim psikologjik,
është një kundërshtim shoqëror, është një kundërshtim politik. Dhe ka bërë qëllimisht. Që kur është shfaqur në letërsi, ai nuk ka dalë me mbiemrin Bilal Hoxha, se mbiemri i tij është Hoxha, gjendje civile Bilal Xhafer Hoxha. Ky është emri i vërtet. Ai nuk ka dalë me Bilal Hoxha, ka dalë Xhaferi. Tani dihet dhe atëherë dihej nga ata që merreshin nga sigurimi, nga fshati, nga këshillat, nga njerëzit e afër që jati i tij ishte pushkatuar. Ky sa del, megjithse nuk e linin të afrohej që të publikohej, ky del prap me vëmbiemër emrin e teatrit. Është domethënë një sfidë shumë e hollë, se shumica njerëzve e dinin që e kishte Xhaferi, nuk e dinin që e kishte Hoxha. Dhe sigurisht, kur shkon në redaksi dhe ligje është, e vure Xhaferi emrin, Xhaferi do votohet, sa ashtu ke të shkruar. Me kalimin e kohës, kur dolën këto, dhe thonë, pasaj se doli kjo u lakua shumë, i ati kështu, ky gjithmonë ruajti mbi emrin. Çdo të thoshe kjo. Ai si qenie, si i biri, rehabiliton teatrin. Ja ka përbosh dhe e rehabiliton. Por çfarë rehabilitimi bën? E ngre nga balta. Si e ngre? Emri i tij ishte për tokë. Balliste, ku diun, ato që thuash. Dilte në gazetë. Bilal Xhaferi, dilte Bilali, dilte te Xhaferi, ballisti. Dakor? I jepte emrin në gazetë, e publikoi. Mirë po tregonte dhe lidhjen gjenetike. Domethënë, sido që të jem, të shkruaj unë prap jam i biri dhe shkruaj si i ati. Dhe thelbi i tij është adhetarizmi. Kombëtarizmi, ky është identiteti kombëtar, Shqipëria, kombi, çamëria. Ky është thelbi i gjithë veprës së tij. Dhe këtë e bashkangjiti ai. Bashkangjiti edhe me çamërinë, bashkangjiti me... Shkoj dhe më tutje, domethënë, e kaloi vijin e censurës, e afirmoi Xhaferin. E afirmoi publikisht. Mirë po shkoi te lexuesi. Çdo të thotë kjo. Kënaqësia e librit të Bilalit, lexuesit, nuk e vetëm me Hoxhën, Hoxha Tasinin, se mund të shkonte me Hoxha Tasinin, nga kanë prejave. I shkon, domethënë, lexuesi ka dy. Ka Bilalin, ka dhe Xhaferin. Ka Bilalin, ka dhe Xhaferin e pushkatuar. Pra, dhe përbëjnë këta në thelb, ai u vra se luftoi çamëri e tjera historia. Tjetër gjë politike. Por u vra për çamërinë se ishte për çamërinë. Në atë mënyrë siç e mendonte, siç erdhi në kohën e luftës. I njëjti ideal. Dhe në Amerikë sido. Tani Bilal Xhaferi, sot e kësaj dite, Xhaferi ne flasim prapë për Xhaferin. Dakor? Dhe ky është jashtë. Kjo është si thuash. Dhe në thelb, edhe në fund kështu e them, në jetë shkrimin, është saga atë birë dhe ai atë idealin adhetar, kombëtarist, të teatrit dhe gjithë atyre që kishin një ideal të tillë, e ruajti dhe kjo ka qenë linja kryesore. Diktatura ishte pjesë, sepse në Shqipëri ishte diktaturë. Pra, ai donte ta afirmonte idealin kombëtar, nëpërmjet veprës edhe publicistike ka shumë të theksuar, për arsye të diktaturës ndodhen këto dhe në Amerikë për këto ka shkruar. Diktatura dhe identiteti kombëtar. Këto janë. Pa diskutim, do t'ju pyes për çamërinë edhe për lirishtën e kuqe, po për te kësaja dua të lidh këtë ironi, këtë sfidë të Bilal Xhaferit me mbiemrin, me ironinë që tregon po prap Bilal Xhaferi në momentin kur aratiset. Pra, në një farë mënyrë fati i tij ishte i shkruar, mund të përfundonte shumë më keq, pa ai zgjedh të largohet edhe me fjalët ju më dëbuat. Kështu që ka një lloj ironie edhe në letrën e tij të aratisjes. Dhe të mendosh që kur do të aratisesh ti do të ikësh sa më shpejt. Ai pati kohë, dhe mos shohësh mbrapa. Pati kohë të shkruante letrën dhe ta linte si një lloj dëshmie që ne e kemi sot.
Është një lloj ironie kjo, edhe me pushtetin që po lë pas, edhe me adeun që po lë pas, edhe është më shumë, unë aty e kam thënë ironi sfidë. për të qenë brenda etikës së shkrimit, në të vërtetë është një tallje. Në rrethanat që ai e shpëtoi Zoti ose natyra, ka qenë një fat. Por kur e kam interpretuar, dhe këtë mendim e kam pasur gjithmonë, nuk ka qenë dhe aq fat, kanë qenë rrethanat që ai shpëtoi. Rrethanat ishin këto, se gjithë njerëzit thonë, si u aratis, dhe vërtet, dhe unë them, si u aratis ky njeri që sa u nis nga Sukthi aty ku ishte në ferm, ata e dinin që vajtin fshat. Po. Edhe njoftuan Sarandën. Ta ndiqnin, se ashtu e ndiqnin gjithë dokumentet. Me njëherë njoftuan është dokumenti. Që Bilal Xhaferi u nis, se motra i kishte erdhur telegram është sumur. E morën vesh. Ishtin gati për të arrestuar 2 herë, por doni ca dokumente më shumë e shohun që të dënoni sa më rënd. Ky ishte problemi. Jo se arrestonin, se ata e ndiqnin hap pas hapi. Vajtit e aratis. Tani, ai u tregua, si thua thot në një vend ai që unë nuk di të orientohem në këto gjëra në jetë. Gjithmonë nuk di të orientohem, thot. Mirë, po në këtë moment ai orientuar në një mënyrë që domethënë duhet të kishte një strategji, por ashtu. Ai një nga ato, si thua rrethanat, ishte festa e Bogazit. E shpjegoj gjatë atë. Shkurt, në festën e Bogazit që bëhej në fund të gushtit, dhe ai ka ikur në fund gushtit në festën e Bogazit, gjithë fshatrat e Konispolit për rreth e Hoxha që i thon Livadhia e Delvin, deri bregu i Sarandës, bëj festa e Konispolit e Bogazit, i thoshin se bëj të repet e Bogazit. Dhe shkuleshin me kuqe me maq. Mor pleq plaka, vetëm të smurët mbeteshin në shtëpi, unë që kam parasysh. Hutoheshin edhe rojet e kufirit, se hanin pimin, Konispolat në Markaqotu çonin ushtarëve të hanin, se feste madhe. Dhe ata hanin, të gjithë iknin. S'kishte njeri në fshat, ashtu, në për fshatra, venin fes, vinin nga byroja politike. Ai e dinte këtë situatë që zbraze dhe vigjilenca binte, sigurisht. Dhe pastaj Ninati, Markati, nuk po them Janjari është në kufi fare. Dhe kufiri nuk ishte klon, që të mos tashu. Ishte një qesëm në Janjar. Një vrap, po nga qesme Janjarit, një vrap po të bëhe dilje me ata në kufirit. Vetëm mos të qillon të ushtari me push. Këto ishin rrethanat dhe iku shpëtoi. Tani, mund të vritej, po. Ai kishte marrë përsi për këtë, dhe këtë letër, si duket e ka shkruar në një ditë më përpara. Me një gjakftotësi, si kur e ka shkruar akademisë ose lidhje shkrimtare. Lidhje shkrimtare do e shkruante më në nervozizëm. Jam i bindur, qose si i leje. Por kur ja drejtoj akademisë, akademik do e shkruajmë qëtësi. T'ja shkruash këtë letër, Komitet Qendror, kur e di që mund të kapin e të tjera. Tani thot, ju më të buot, dhe ai ka shkruar për ty. Do më thënë, ju më ndoqet. Fati, nga Zoti, më shpëtoi. Kalova. Po letrën e kishte shkruar më përpara. U thot që nuk kam pengu i tij ishte të shfaqsohej. Po nuk jam një njeri që nuk kam lidhje me asnjë organizatë, me asnjë politikë. Nuk jam implikuar në asnjë çështje politike, me asnjë lloj fuqie të huaj, me asnjë lloj organizate dhe me asnjë lloj personi. Kuptohet, për veprimin tim përgjigjem vetëm unë. Asnjëri nga njerëzit e mi, nga farefisi im, nga miqtë dhe shokët e mi, nuk ka dieni dhe nuk mund t'i bëni fajtor për çështjen time. Kjo ishte, për ata i do t'a lexonin të kuptoni pse iku, se do fillonin akuzat iku tradhtarje, kështu e quajtën. Ai donte dikush, sikur fshatarët t'a lexonin aty të Markatit, natit, do përhapej fjala. Ashtu. Kjo ishte respekti për njerëzit e afër dhe shqiptarët që ta kuptonin, mër ky s'ka bërë tradhti, por ka ikur të shpëtoj kokën. Dhe tallja apo ironia është që sado që më ndoqet, dhe këtu fitoj, ai se shpëtoj, sado që më ndoqet, ja që unë shpëtova dhe
I ka ma ta, do me thënë, ndjekja ju e gjithë këto përpjekja e si dinte, e dinte që ndite sigurimi që e provokonin atë, se i thotë se e provokonin ata, vazhdimisht e kontrollonin në shtëpi, në dhomë të krevati kishte atë qipin, që çdo gjë i incizohej, qipin ai se dinte, se ashtu thonë ata vetë, as e mori vesh mënyrën se si ja vendosën qipin, atë nuk e dinte, por dinte që çdo natë i vende kryetari këshillit. Po, i ulej atje, çdo natë, do më thënë si presion, që ne të ndjekim s'ke ku vete, çdo natë, e thot vetë. Dhe e përmende ka aty të pranishëm, erdhi thonë dokumentat që vajti. Megjithatë shpëtoi, do më thënë, këtu është ironia. I bët të gjitha që kishit në dorë, fati edhe që unë shpëtova. Është asnjë shkrimtar për të aratisur ka nikur me qindra, mos dhe me mira, në 50 vjetë, por nga shkrimtarët është aratisur Rashid Pipa. Ja dha vrapi që të shpëtonte me të drejtë, ana psikologjike. Edhe ai në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është aratisur Martin Samaj, flas nga shkrimtarët. Asnjërit nuk i ka shkuar në mend që të lëjë një letër të thotë, ja unika dhe të jepte arsyet. Ky është i vetmi nga shkrimtarët, sigurisht edhe një guxim, një gjakthotësi, që ka lënë një testament. Nuk jam i lidhur me askënd, ta shfaqsoj dhe gjithë historia e jetës së tij provoi që si ishte lidhur me askënd ai të shpëtonte vetë. Shkoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pas kësaj krijon një, si thua, shtëpi të vetëm për të botuar, krau i Shqiponjës. Po edhe ajo i digjet aty. Çfarë ndodh sot pas kaq vitesh kur lexojmë dosjen e tij dhe kuptojmë që ai nuk përndiqej vetëm në Shqipëri, po ka pasur edhe bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, ndonë sa arratisej, ka pasur një lloj përndjekje edhe për ata që arratiseshin aty. Ju datë një numër dhe një shifër të detajuar në prezantimin e veprës, për të shpjeguar në një farë mënyrë atë dosje voluminoze, po edhe për publikun e Çamiko se duam këtë. Po. Ju përmendët shumë tronditse është që të mendosh. Ju përmendët djegjen e redaksisë, është vetëm një fakt. Djegja e vetëm një. Njëherë në një përvjetor të lidhjes Prizrenit. E kanë plagosur me thika. Shkonde në fest, mbajti edhe një fjalë aty. E kanë plagosur. Domethënë është një tjetër fakt. Përndjekje atje, unë si e marrë në njëherë me dosjet, po me që ishte kjo, dhe në fakt është një përvojë se kryova një ide se çfarë do të thotë kishe dosje, sidomos 2A, se në fillim e kishte 2B, domethënë je indeksuar, por nuk të ndjekin. Kur vjen rasti që marrin veshje të sëri mirë, të ndjekin. Këtë pas 4 muajsh e bën 2A. Jemi në 63 dhe 64. Që i hape dosja. 4 vjet përpara diskutimit dashur. Domethënë bien gjitha ato skali. Pa diskutim, është histori tjetër kjo. Dhe këtu e kanë ndjekur ato që kam numëruar unë 30 bashkëpunëtor. Në Amerikë janë 24. Dhe kjo më befasuar dhe kam kuptuar që emigracioni politik shqiptar ka qenë i mbushur me informator. Kuptohet nga këta të arratisurit, se ata gjithë ishin të arratisur. Ose shënjoheshin nga politika këtu si të arratisur. Këtu është problemi. Dhe çdo gjë që bënte në Amerikë, njerëzit e tij më të afërt jepnin informacion. Atje është përndjekur edhe më keq. Atje i shkatruan çdo gjë, deshi të rikthehet e dielli nuk e lanë, pikërisht këta informatorët. Ndërhynin në mbledhje, se ishin në kryesi të shoqërisë Vatra. Dhe nuk votonin, përpunonin njerëzit. Të gjitha këto janë me dokumente. Ju pyetët për redaksin. Për redaksin e ka shkruar vetë tek krahu i Shqiponjës.
nuk fajson gjë, thot razjari, por nuk besoj që tjetë rastësi, në qoftë se do të shikojmë gjithë rrethanat dhe si ndiqej, sidomos për krahun e Shqiponjës, që vazhdimisht vinin informacionet nga New Yorku, që ishte domethënë tepër agresiv dhe ashtu ishte talle me politikën, me Enver Hoxhën, me veprat që nxirrte Enveri, gjithë informacionet. Nuk e besoj që ajo të ishte një djeg, edhe pse ai nuk thot që madogje nuk ka ndonjë hamendësi, thot razjari, unë nuk besoj që ai zjarr këtë rënë rastësisht pikërisht në redaksin e krahut të Shqiponjës. Po ai për të shprehur radhpar për çamërinë, por kishte mundësi të shpreh dhe për diktaturën në Shqipëri, ai krijoi atë që quajti Lidhja Çame, një grup çamësh të organizuar, u përpoqën, por sigurimi e shkatroi, i vurit në grindje me njëri tjetrin. Megjithatë pati një jetë, pati një aktivitet, deri në fund e mbështetën disa nuk e mbështetën. Krijoi Krahu i Shqiponjës është një revistë me shumë materiale, jo thjesht për çamërinë, por edhe për qëndrimin e njerëzve si Bilali, se nuk ishte vetëm Bilali që mendonte ashtu, por kishte edhe shumë tjerë, nuk ishin gazetar, mund të ishin aktivist, ka emra aty, ka një autoritet dhe është një kulturë dhe është një dokument historik, dhe sidomos çfarë është bërë nga ajo që quhet Lidhja Çame. Më vjen keq që gjithë dokumentet, me ato formulimet stereotipe, vazhdimisht dokumentet vinë këtu, do me thënë, organizata reakcionare Lidhja Çame. Dhe ajo organizatë që e reakcionare se fliste për çamërinë dhe sigurisht nuk pajtoi me diktaturën. Ky ishte problemi. Dhe vazhdimisht quhej reakcionare. Dhe revista Krahu i Shqiponjës quhej revista reakcionare. Aty nuk ka asgjë reakcionare, vetëm është ai ideali patriotik dhe kundër diktaturë. Është pjesë e kulturës shqiptare. Sikurse edhe revistat dhe gazetat tjera që kanë dalë në diasporë, në migracion, në Europë ose në Shtetet e Bashkuara. Është pjesë e kësaj kulture. Pa diskutim. Po, Krahu i Shqiponjës është edhe një vend ku mund të konsumosh kafe në shëtitorin e Sarandës, ku ndodhet edhe obelisku dhe varri i Bilal Xhaferit në Sarandë. Ne aty realizuam edhe intervistën me Hekuran Halili. Mirë, unë atë zonjë që ka krijuar, ishte nga, si thuash, restorantet e para që janë krijuar private, se nuk ishe, por e zonja që ka krijuar, ka qenë një zonjë, punonte kuzhinjere në restorant Bistrica, dhe sa veja unë ose ndonjë çamë, veja se një tanë, thoshte, unë atëre veja shpesh në Sarandë, se punojnë Konispol, ose kur punova në Sarandë, gjithmonë shkojnë sa shfaqeshim atje, dilte kjo, dhe i kishim të gjitha ato pjatat shumë të veçanta. Dhe pastaj kur vajte, kush e ka hapur Krahu i Shqiponjës aty te Cepit? Ashtu thanë, filani, vajta i gjeta kështu. E përgësova dhe kanë vajtur disa herë tek ai restorant në fillim të viteve 90 dhe shikoj që e ruajnë këtë traditë dhe është një nder. Po, shumë e bukur. Një nderim që është. Edhe kur shkuam ne me ekipin e regjistrimit, u bën disa çama aty edhe u bën bashk për të folur edhe për të diskutuar. Dua të kaloj tek lirishta e kuqe, poezit, të cilat u botuan në 67-ën. Si i lexonit ju atëherë, profesor, si student, pastaj si kritik, edhe sot, se ka besoj 3 lexime të ndryshme poezia në atë kohë edhe mbushur me ngjyresa, pa diskutim se janë poezi të cilat ju kujtojnë fëmirinë, aromat e çamërinë. Kështu i dua edhe të treja, edhe mua më ndodh të lexoj një vepër situatat ka bënë shumë. Se është mosha, atmosfera kur i lexon rrethanat, kultura, përvoja e leximeve, ka të bëjë shumë, ajo dihet nga teoria që çdo lexim është lexim i ri, libri është por në teorinë e leximit, i njëjti libër në çdo lexim bëhet i ri, kjo është e ri e leximit dhe shumë e vërtetë. Sepse zbulon anë të tjera që nuk i ke zbuluar.
për lirishta e kuqe, unë Bilalin e një nga libër, nga tregimet. Nga tregimet e parë. Lirishta e kuqe ka dalë 67-ën. Një vit më përpara ka qenë Njerëz të rinj tokë lashtë. Ky libër nuk qarkulloi. Dhe unë rastësisht, sa kishte dalë, jam nga ata që kam lexuar nga të parët, se u pengua, u ndalua, e them dhe aty në parathënie, unë isha në një dhomë me Bardhyl London, me Petro Çerkezin, që ishën të gjuhës ruse, isha dhe me Fotomalën, mikun tim të ngushtë, dhe Petro Çerkezi, miku im i ngushtë, dhe më thënë poet, unë si isha poet, merresha me kritikë. Mirë po Petro ishte shumë i shkatët dhe fute kudo, me shkrimtarët i takonte, bënte. E kishte gjetur të librin. Shumë informacion, ishte shumë i shkatët, gjente libra. Dhe një natë, na vjen me Lirishta e kuqe, sa kishte dalë, Lirishta e kuqe. Prandaj e mori, se ishte fillimi, pa undaluar. E lexoi Petro kështu, tha, mos s'është edhe ndonjë gjë, tha, se niseshin nga tregimet që ishin shumë të bukura. Unë nuk e lexova, them të vërtetën, kisha një troje, edhe nuk hyra në debat. Njëse kisha lexuar, por as nuk doja që të justifikoja mos pjesëmarrje në debat, nuk e lexova atje. Sepse mendova që po të hyja në debatet, tasëm sikur mua të pëlqenin, do të thoshe po. Por thash me vete, do të më kthehen këta dhe me njëherë se hijet e me sekos. Si mund të hynit ju në debat pa e lexuar një? Jo, unë mund të pa e lexuar, nuk do flisja, por po të dilja në mbrojtje se zoria, se zdaj që thoshin që e mos është në një gjë. Kjo s'pëlqente mua, por po të hyja në debat me ta, unë kisha frikë se hijet e me sekos, ati tradhtari, si që ishte bërë në mendjet e njerëzve, edhe e shmanga. Dhe erdhi ora të fikeshin dritat se ishin shumë vetan thonë. E unë e futa poshtë, jastëku, thash, e lexoj nesër, e lexova, sa më pëlqyen, sa s'më pëlqyen, ngeca tek Balat Çamet, them vërtetën, atje e lexova. E rilexova, se nuk e mbaja mend. E rilexova. Ajo vërtet është një gjë shumë e bukur, antologjike, kudo ka hyrë, është përkthyer. Është shumë e bukur. Do ka çame mbuluar nga ret, rënkon e mbytur në gjak e lot, e mbetur shkret, e mjerë pas sop. Na e tregojnë drejtimin plumbat që vërshëllejnë errësirë. Na e ndryshojnë rrugën flakët që gjithë tokën kanë përpirë. Pas shpinave tona, për plas tufani dyrë të shkallmur të shtëpive, dhe rrugët zgjaten në veri. Ne, popull muhaxhir, ecim në përshi, lam të mirë çamëri. Mirë, po unë kisha një ngërç, se me shfaqeshin dy pamje. Shfaqe çamëria. Adhe si që përshkruan ajo. Unë i dija nga tregimet pa fund. Kishe lundruar në ato ai kishe hedhur bukur në atë. Mirë, po unë shfaqe kjo hija te me sekos, do më thënë çam kështu, çam ashtu. Dhe më ngatroheshin këto dy pamjet. Çamëria e vërtet, ajo çamëria me ato që thot poezia. Dhe kjo hija tani që ishte krijuar çamët kështu si komplotist, që dolën kundër Shqipërisë, kundër çamërisë, kështu thuaj, kundër çamërisë. E kam lexuar në një stil. Pastaj ky libër sigurisht ndodhen ato që ndodhen, libri si ishte imi, më këtë libër unë nuk e kam parë, se nuk e kisha. E kam parë në vitet 90. Është një, bile ma kanë falur, një që e kishte ruajt në dut. E keni ende? Po, tani e kam. Botimin e parë, se pastaj ka botime disa, ja kam bërë vetë, ishte njëri që i kishte ruajtur, ato dhe më ka dhuruar. Nuk ka vetëm Lirishta e kuqe, po ka një 5 libra, ishte dashamirë si poezis të lidhura bashkë. Bukur, edhe mi ka dhuruar.
ato i kam. Por për Balat Çame apo Lamtumir Çamri kam një kujtim bukur nga një çam. Këtë nuk e harroj, e kam shkruar disa herë, po jo në këtë libër. Fillim vite 91 me sekretarin e shoqërisë Çamëria Arshin Regjën, shkojmë në Vlorë. Për Çamëri, e për gazetën që kishte dalë. Po, çamët atje ishin, domethënë, shumë të flak për Partinë Demokratike. E drejt, ashtu, po ishin tepruar. S'të lini as të bisedoje. Vajtëm të një, mi bëm ato takimit, i tham ato të gjitha kështu, dhe shkojmë, më vjen keq e kam harruar emrin se ai ka ardhur këtu, një djalë, tani sigurisht është i moshuar se kështu jemi, shumë i pasionuar, në shtëpinë e tij gjetëm një ambient çam me ato stivat. Megjithëse ishte në pallat në apartament, po kishte hapësirë, me ato organët e çarçafët e pastër të bardhë, me ato stivat për kishin dollap si që mbani çamët, nga 10 palë kështu. Deri në mëngjes, nuk ashtu. Ky, duke biseduar kështu, në zori, e përmendi kështu, Balat Çame. Ky e kishte ruajtur fletën e zërit të rinis, e kishte mbajtur në xhep, në portofol, dhe në zori, dhe ka ruajtur ata. Ajo nga koha, domethënë 91-shi, është botuar nga 65, më duket, nga që ajo mbante në portofol, ishte bërë ajo kështu me zi lexohej. Ishte një jamora, dhe diku e kam ruajtur, po e kam shkruar. Domethënë, e kanë ruajtur si një nusk, si një hajmali, ka që donin çamët, domethënë, atë poezi që u kujtonte Çamërinë. Dhe prandaj kjo Balat Çame është e famshme. Është edhe këngë sot. Sigurisht, interpretime me të drejtë, po është një poezi model. Është një poezi model që është një film i shkurtër, mund të them, të gjithë, një vizion shumë i bukur i Çamërisë tonë, ku zhduket e përflakur Çamëria. Sot që e lexoni, profesor, si thua, e vishni me të njëjtat vlera artistike të një kritiku që duhet të tërhiqet pak më tutje edhe të mos mendoj si shqiptari Çamërisë? Sigurisht, unë kur kam shkruar si studiues. Dhe kësa jap shumë rëndësi që t'i shmang emocionet, sepse kur jep një model interpretimi lexuesit, nuk duhesh të vësh veten tënde. Sepse atëherë ti do që lexuesit bëhet si ty. Kjo nuk është e drejtë. Për pyetjen që thoni ju, unë sot e çmoj më shumë se çdo herë tjetër. Kur isha student e çmoja, në vitet 60 e çmoja, në vitet 90 në rilexhimet e çmoja, kur i kam hyrë thellë, që kam analizuar dhe aty mund të jenë ku diun një 20 faqe, poezia është e shkurtër, por studimi shumë i gjatë. Kur kam hyrë në detajet, sigurisht edhe Bilali ka qenë moment frymëzimi dhe atje është shpirti i tij i plot. Nuk ka vepër tjetër që të jetë aq sintetik dhe të shpreh atë që ai kishte në shpirt dhe në mendje në mënyrë aq sintetike. Se ka dhe Krasta Kraus ose Purpuranti, po këtu është një sinteze jashtëzakonshme. Vetëm nga kohët, kam analizuar kohët e foljeve, sepse kohët e foljeve tregojnë imazhet, atje ndërthuhet e shkuara tanishme. Po të shikosh që në vargun e parë ka 2 kohë. E shkuara kur ishte Çamëria, e tanishmja, pastaj është Ylberi, është e ardhmja. Pse është Ylberi atje me shumë ngjyra? Është domethënë një gjetje fantastike. E përflakur dhe Ylberi. Ai flet për Çamërinë e vitit 45, 44. Lamtumir. Kur shkruan 65-ën, kjo Lamtumir është se jemi këtu. Por kjo Lamtumir të kujton ku e ke lënë. Pra është një thirrje, kujtohu për kthim, se pastaj ka poezi të tjera për kthimi, Çamëria e shkret mbetur pa i ka që i vazhdon ai me ujë që ti kanë, domethënë është kur thuar në kohën kur s'kishte dalë njeriu Çamëria, në kohët pa qenë njeriu. Edhe ajo është shumë e bukur.
e dyta se është bashkimi. Dhe më thënë, vetëm nga kohët atje përzihen 3 kohë, e shkuara, e tanishme, dhe një kohë që aje ka në vizionin. Para se të shone ke kujtimet e keni mbyllur po prap me një poezi këtë botim, me një poezi të cilën unë e lexova, se thua, më mori malli për zërat e tua dhe thot kërkoj në stacionet e radios çdo natë, po ti çamëri nuk thua asnjë fjalë. Po, është në fund. Pjesë e dosjes. Po, pjesë e dosjes. Unë shpresoj se ka dhe dokumentet të tjerë arkivi duhet ketë i Ministrisë së Brendshme, se je gazetare dhe je re, duhet të ndjekë. Pse? Dokumenti thot që i kanë marrë gjithë dorëshkrimet. Një informator i sigurimit ka vajtur, me që ishte mik i Bilalit, në shtëpi, ka qenë halla, edhe në emër dikush, se ishte hyrë dhe dilte, merë gjithë shantën e dorëshkrimeve. Dhe dorëzon njerëzve të sigurimit. Ato i kanë marrë, i kanë fotokopjuar. Ato i kanë fotografuar, si që thonë aty. Dhe i kanë kthyer si që ishi. Kjo poezi është një prej tyre. Është botuar në libra, po unë e përfshiva këtu si pjesë e dosje, se janë nga dosje këto. Ka dhe ca gjëra tjera, por nuk i thash se s'dili sa dorëshkrime të Bilalit. E me qenë se ata kanë marrë gjithë çantën, me gjithë dorëshkrimet, ku janë të tjera që nuk janë në këtë dosje? Mund të gjenden aty edhe të pabotuara. Ata vetë thonë që i kanë marrë të gjitha. Dhe ata thonë janë me 10 dhe 100. Është dokument, i lexoj aty. Është një dokument që i kanë marrë çantën e dorëshkrimeve në këtë mënyrë dhe ja kanë kthyer po tek vendi kështu. Na ka ngarkuar edhe me misione të tjera Bilal Xhaferi. Po, sigurisht sepse. Kështu që jo 90 vjetorin, po edhe 100 vjetorin edhe më tej. Ku janë ato 100 që ata kanë gjetur? Thonë që nuk i kanë mbajtur gjitha, se ato që kishin interes, po ku janë të tjerat? Pse nuk janë në dosje? Që ti kisha unë për shumë. Po. Shumë e vërtet, edhe do duhet në një mision tjetër të kërkojmë për këto vargje të bukura. Po, duhet ngulësh këmbë për të gjetur edhe diskutimin, për ta verifikuar unë, domethënë, që e kam. Histori tjetër, si e kam dhe pse e kam, ma ka dhënë një mik, por nuk e publikoj, sepse nuk kam siglën e institucionit. E kam domethënë si thua një dhuratë personale dhe unë nuk e di sa është e saktë. Besoj që është e saktë me verifikimet e mia, por pa pasur vullën e arkivit unë nuk mund ta nxjerrësit arkivit ose si ta bëj publik. Prandaj mund ta kërkoni dhe me siguri do ta gjeni. Ose në dokument në Komitetin Qendror se e ka dërguar ai, siç duket Enver Hoxhës, prandaj thotë bashkë me atë sekretarisë, kuptohet. Po, fati i dosjeve tona është një fati i çuditshëm, si fati i 97-s, ku digjeshin disa të tjera zhduken, por ka edhe fate si thua të vendosjes në vend të dinjitetit. Dhe duket se kur Bilal Xhaferi ka hyrë në këtë rrugë, sa kohë ka si thua profesor si ju, të cilët nuk do ta lënë emrin e tij në harres asnjëherë. Ka shumë të tjera për të bërë, nuk është ky fundi. Për mua ndoshta nuk do të merrem ose do të merrem pak, sepse kam puna të tjera, duhet bëjnë edhe të tjerët. I mbajta ca shënime, unë sot në profesor, po. Po ja, të kërkosh të gjesh ato që mungojnë, është një punë më vete. Unë nuk naqa shumë që kishte ardhur edhe mbesa e Bilal Xhaferi. Po. Edhe në një farë mënyre na ndriçoj për një tjetër takim që mund të bëjmë në Sarandë, ku biblioteka, siç duket, ka marrë emrin Bilal Xhaferi. Edhe ky një lajm shumë i mirë. Lajmi është i mirë. Biblioteka e kishte emrin. Po ja, shiko tani. Ajo që të thash në fillim që e ka ndjekur fati dhe unë i kam përjetuar. Ja një fakt që ma kujtova me këtë bibliotekën. Në 95-ën u vendosën në Eshtrat në Sarandë. Në Sarandë, po. Edhe nga vendimet që kishe marrë bashkia aty e Sarandës, ai më rëndësishmi për mendimin tim ishte që bibliotekës qytetit, që ishte një bibliotekë shumë e pasur, shumë e sistemuar, se ka pasur ca punonjës model që punonin, e kisha shfrytëzuar. Çfarë nuk gjeja në atë bibliotekë? Sigurisht libra kështu për lexuar, po ishte bibliotekë dhe në qendër të Sarandës.
Në 95-ën, në maj u dha emri, ndodhi në 97-a u dojq biblioteka dhe thash me vete, sa e vun emrin Bilal Xhaferi u dojq biblioteka. Është si një fat tragjik që duket se mirë, djeg, po gjithmonë e ka lexuesin e vet. Sepse ajo naftoi dhe tha po e bëjmë bibliotekë, thash unë. Po ku do e bëjmë takimin, i thash. Ku do vemi, aty s'ka as bibliotekë, jo, tha. Është bërë biblioteka, i kanë vënë emrin, dhe këtu ishte e bukura që tha, po i thash unë. Aq më mirë, e po doli në dritë edhe emri. Po sa vjet kanë kaluar? 97. Sa kaluan? 2007, nuk di të bëj mirë llogaritur, profesor, se kam studuar në departamentin e letërsisë. 20 e ca vjet. 20 e ca vjet. Nëse një vepër meriton edhe që t'jetoj edhe kur është ndaluar, pa diskutim është një vepër e mirë. Po ka jetuar. Një vepër ka jetuar edhe ndalime, tërë ato situata ja ka dalë për te. Kjo është letërsia e vërtet. Kjo është letërsia e vërtet, edhe sado biblioteka të digjen e sado ndërgjegje njerëzore të mund të djeg, si thuash, edhe memorien kolektive, do ketë gjithmonë disa njerëz që do ta kalojnë brez pas brezi, siç kalon çamëria tek ne brez pas brezi, siç kalon poezia, vargu i tij. Pa diskutim, një punë të madhe e bëni edhe ju. Faleminderit shumë që edhe mua më keni edukuar kështu. Se është një merit për mua. Kishim bashkë. Është një nder i madh që kam mësuar nga ju dhe vazhdoj të mësoj. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Faleminderit edhe shikuesit e Çamiko, por do të risillemi me të tilla tema të bukura, të dhimbshme, dëshmitar, edhe gjatë kësaj 2026. Çdo të premte në orën 20:00 ju lë takimin e radhës.